Prej javës kaluar ka nisur punimet për rikonstruksionin e shkollës nëndvjeçare Hakim Borja në fshatin Borje. Aktualisht po vijohet me shtrimin me pllaka të të gjitha ambienteve të saj, si dhe me sistemimin e tualeteve. Me përfundimin e tyre do të vijohet me vendosjen e dyerve të reja, pasi ato ekzistuese ishin në gjendje të amortizuar. Disa ndërhyrje të vogla do të kryhen dhe në sistemin elektrik, si dhe në merremetimet e mureve të brendshme e të jashtme të tij, për të përfunduar me lyerjen e godinës. Këto punime janë mundësuar nga fondet e Bashkisë së Korçës dhe kapin një vlerë prej rreth 12 milion lek investime duke përfshirë të gjithë institucionet arsimore të rrethit të Korçës. Tashmë po vijohet me rikonstruksionet e shkollave dhe në njësi të tjera administrative, ku ndërhyrjet janë më se të domosdoshme për mirëmbajtjen e ambienteve të tyre, si dhe për ofrimin e një ambienti të përshtatshëm për zhvillimin e një procesi normal mësimor për vitin e ri shkollor. Këto punime do të përfundojnë në fund të muajit gusht.